Kam dhe një pyetje unë të fundit. Tani ju keni thënë, e thatë dhe vetë që do vazhdoni të bëni protesta jashtë çdo seance. Gati. Keni lajmëruar një protestë edhe ditën e enjtë që ka seancë në parlament. Po. Çfarë synoni të arrini me këto protesta? Pra, ky ishte revolucioni i paralajmëruar? Pra, kështu do të vijoj? Me protestat vogla? Sigurisht që s'ka lidhje me revolucionin. Ajo që ndodhi sot u tha publikisht, edhe nga Berisha dhe nga tjerët, ka lidhje pikërisht me marrëdhënien që ka krijuar kjo majorancë me opozitën në parlament. Dhe protesta sot që pikërisht për këtë. Çdo protest, çdo akt tjetër që ne do ndërmarrim është pjesë e atij që Berisha e quan revolucion. Unë vetë kam pikpamje pak më të ndryshme për revolucionin dhe si rëzohet Rama, po sigurisht... Cila është pikpamje? Unë jam pjesë e asaj partije dhe do të zbatoj vendimet e asaj partije. Si është revolucioni për ju, zoti Paloka? Si duhet jetë? Unë e kam thënë më se njëherë. Rama ikën me dhunë, sepse Rama nuk do të lejoj kur që më të vënd zhvillohen zgjedhjet lira dhe të ndershme. Dhe një diktator ikën me dhunë, i hapet rruga zgjedhjeve në këtë vënd duke larguar Ramën. Me format tjera që i kemi kaluar dhe i kemi provuar, është vërtetuar se ai nuk ikën, sepse ai që sot që ne flasim vërtet është fshehur, ka futur kokën dhe jo prej nesh, por ja them unë. Nuk e ka frikën nga qa të ndodhi këtu. A mu t'i bëj pyetje tjetër? E ka frikën se nuk di qa ka dosje të ndej. E ka frikën se e ka shqitur pikërisht ata që e banin. Zoti Paloka. E ka frikën se e ka shqitur pikërisht ata që e banin. Ai artikulli që doli ke Mother Jones, para pak ditësh, e ka trembur Ramin më shumë se çdo gjë tjetër. Sepse ju e dini shumë mirë që Mother Jones është një revistë që sponsorizohet nga Soros. Dhe kur e godet ajo, atëre ky zotëria trembët, sepse thash, e kanë lëshuar ata që e kanë bajtë. Sot, në kundërshtim me çdo parim demokratik të Amerikës dhe çdo vendi tjetër demokratik.